tre persona të dyshuar për grabetës dhe dy policë shkëmbyen zjarr mes vete, kur forcat e rendit i zun ata në vendin ku po kryej vjedhja pas zbardhur mëngjesi së enjtës. E gjithë ngjarja ndodhi në shtëpinë e priftit të kishës katolike në Zllakuqan, i cili edhe kishte lajmëruar policin pasi kishte parë hajdotët. Mrapa kësaj shtëpie në të cilën banon prifti kësaj kishe. Pikërisht në këtë vend, dyshohet të ketë ndodhur ballafaqimi mes grabecëve dhe policëve, ku më pas të shtënave me armë zjarri nga ana e grabecëve, mbeti i plagosur një polic. Polici mbi të 40-tat i cili u plagos në këmb, u dërgua për trajtim në qendrën klinike universitare të Kosovës dhe është jashtë rrezikut për jetë. Ndërsa, grabecit kanë ikur nga vendin ngjarjes dhe janë ende në kërkim nga forcat e rendit. Policia ka cilësuar rastin si grabitje dhe tentim vrasje, ndërsa ende nuk dihet çfarë është vjedhur brenda shtëpisë. Ende nuk dihet sa shumë as çka është vjedhur, mirë po pasi rasti është cilësuar, vjedhje grabiçare sigurisht që ka. Ndryshe nga polici, prifti shpëtoi pa ndonjë lëndim. Gjendja e priftit është e mirë. Dhe të thot, ai veç tash është duke punuar, duke jap deklarat njësitëve kompetente policore. Ky nuk është rasti i parë i vjedhjes në këtë shtëpi. Vitin e kaluar, hajdutët i vodhën mbi 4.000 euro.